Nëse vendimi zyrtar i SHBA-ve për skedimin non grata të Sali Berishës u shpall më 19 maj 2021 sinjali de facto për këtë izolim të rënd moral. Ishte dhënë gjatë 8 viteve pas rënjes së tij nga pushteti kur nuk pati as ftesë për çaje para një viti, kur ju refuzua viza amerikane. Por vendimi i parë non grata ndaj Sali Berishës është marrë nga populli kosovar dhe është zbatuar nga UMNIK më 14 qershor, duke mos e lejuar të futej në Kosovas me masa sigurie hermetike. Forcat e KFOR-it nuk e lejuan Sali Berishën të kalonte kufirin duke i bërë të ditur se nuk ishte siguri për jetën e tij. Mbasi mira, familje viktimash kosovare gjatë gjenocidit serbe krejt popullin nuk e dëshironi në Kosovë. Urrejtja ishte ekstreme mbasi në atë kohë kur Berishës i than dal në Morin, ende nuk ishin kaluar 7 vite nga koha e kontrabandës së naftës e armëve që Sali Berisha kishte bërë në vitet 93-94 në favor të ushtrisë së Miloševićit. Furnitori i Miloševićit nuk mund ta kalonte kufirin as pas bisedës me përfaqësuesin e OKB-s Bernard Kushner. Refuzimi konfirmuar dhe nga shefja UMNIK-ut Suzan Manuel, duke detyruar Berishën të rikthehej në Tiranë si personi pa dëshiruar në Kosovë. Fakt, nëse për vendimin zyrtar non grata të SHBA-ve më 19 maj të këtij viti, Sali Berisha reagoi duke kërcënuar me gjyq dinjiteti e pastërtie figure, ndaj vendimit popullor non grata të kosovarëve më 14 qershor 2000 nuk u doja as të belbëzonte. Kryeministri Rama e ka ndarë mendjen që nuk do thot asnjë fjalë për shpalljen non grata të Sali Berishës nga SHBA-t. I pyetur sot nga gazetarët, Rama tha se nuk ka kohë të flasë për këtë, sepse është 100% i fokusuar te puna. Rama premtoi një formë të re të komunikimit në publik, duke lënë të kuptohet që nuk do të flasë më e nuk do të jetë protagonist për propagandë, sulme apo akuza për kundërshtarët politik. Duke folur për kongresin e Partisë Socialiste më 12 qershor, Rama tha se qeveria e tij do të dalë me angazhime konkrete, duke lënë pasnjëherë mirë telenovelën Raskapitse, siç e quajti ai atë të politikës. Para 10 ditësh pamfleti publikoi fakte për urithin e aferave me mineralin e kromit Bukuroshkoçin, i cili ka 7 vite që me licencën e fabrikës së pasurimit të kromit në Bulqiz, po përlan dhe tendera shërbime shtetërore nëpër ministri, bashki, ente e institucione. Mirë po Bukuroshi, që de facto komandon mafien e nxjerrje për punimin portit të kromit, ka në pronësie aktivitet potencial 7 leje licenca kromi, kur ligji mineral për burimet nëntoksore lejon vetëm një leje shfrytëzimi ose licencë. Sipas dosjes që na ka ardhur konfidencialisht nga tatimet dhe AKBN, rezulton se Bukuroshkoçi, xhambazi që punon edhe për Ilir Beqan, ka disa licenca e leje minerare kromi. Fabrika e pasurimit të kromit Bulqiz, ku është 100% pronar, mjafton që SPAK të hetoj dhe do zbuloj se nuk ka leje ndërtimi leje mjedisi e leje shfrytëzimi, madje certifikata pronësi e tokash për këto ndërtime, ndaj dhe aktualisht gjendet përballë kërkesës së kadastrës për të dorëzuar dokumentet ligjore. Kujtes, për batërdin që bëhet me urdhër të Ilir Beqas dhe Bablokut për mos pagimin dhe përfshirjen e detyrimeve tatimore doganore të prodhim eksportit të kromit dhe bizneseve të tjera të Bukuroshkoçit, do të flasim në vijim. Më 8 dhjetor 2020 pamfleti denoncoi aferën e kamufluar financiare shtesë mbi PPP-t që krye bashkiaku Erion Velia i bëri në favor të pupacit të landfillit Klodian Zoto dhe firmave ndërtuese, duke u paguar dyherë mbetjet inerte të kullave apo pumve publike që bëjnë me tendera në Tiranë. Sikur të mos mjaftoi kjo vjedhje e nisur që shprej muajit shkurt 2020, e që deri sot ka shkuar 3.9 milion euro, Lalieri ka sajuar një tjetër vjedhje thel mbi vjedhjen e parë, por këtë herë duke përdorur emergjencën dhe tenderin si mask abuzimi. Më konkretisht, me buletin të posaçëm të APP-s datë 21 maj, Bashkia Tiranë ka shpallur tenderin me objekt demolimi dhe evadimi mbetjeve ndërtimore me fond limit 730 milion lekë të vjetra me TVSH. Ky tender është abuziv dhe nëse SPAK i referohet provave dhe ligjit, do konstatoj se është krim financiar i paramenduar për këto dy arsye. Sipas ligjit për ndërtimet mbetjet e inerteve që dalin nga objektet private ose nga investimet publike të kryera me tendera, pastrohen nga vetë subjektet familjare e individe firma ndërtimi, të cilët kanë detyrim ta rikthejnë mjedisin pranë objektit në gjendjen e mëparshme. Për depozitime mbetje urbane ku bëjnë pjesë dhe mbetjet inerte, Bashkia Tiranë paguan 128 milion euro PPP, por çuditërisht po paguan edhe 300.000 euro shtesë në muaj te pupaci Klodian Zoto. Sipas tenderit që do bëhet më 31 maj të këtij viti, Bashkia Tiranë do paguajë 760 milion lekë të reja për të pastruar mbetjet inerte të krijuara Elen Pirg nga firmat që ndërtojnë kulla, vila, pallate e investime publike me tendera. Pas shpërfilljes dhe dhunës së bandës qeveritare për të zaptuar e zhdukur në favor të pasurimit të oligarkut Pollum Salillari, të vetmi mburim ujor të tokave të zonës banorët e fshatit Lumas në Kuçov janë drejtuar për ndihmë SPAK-ut. Janë 123 banorë të cilët pa e ndërprer protestën fshatshe, po kërkojnë ndalimin urgjent të punimeve të ujësjellësit fantazm që do të zhdukuin, lejuar nga kryebashkiaku i Kuçovës Kreshnik Hajdari dhe të nisura nga firma Salillari SHPK forcërisht e në shkelje të ligjit për të realizuar këtë afer korrupsioni me vlerë 3.5 milion euro. Dy xhambazët e shumë punëve të pista edhe në OSHE Berat janë mbështetur me dhunë të egër dhe nga forcat policore që ka vërsulur krye polici i Kuçovës Gerond Seitlari, bashkë me të fortë të paguar nga oligarku Salillari për kërbaç kundër banorëve që protestojnë për të mbrojtur ujin e tokave të tyre. Përveç shkallëzimit në SPAK ndaj Kreshnik Hajdari dhe në prokurori e SHÇBA ndaj kryepolicit Gerond Seitlari,
Banorët kërkojnë dhe sigurim pa dije me pezullim të çdo veprimi zyrtare punimi fizik në kanionin Sinec, ndërsa nga gjykata administrative e apelit Vlor kërkojnë pavlefshmëri absolute të vendimit dhe tenderit për anullimin e ndërtimit të ujësjellësit. Por mbi të gjitha protesta do vazhdojë derisa shteti ta largojë kuçedrën Pëllum Salilari nga burimi ujori i tokave të tyre, ndërsa ata në krye të bashkisë së policisë Kuçov Berat apo ata të qeverisë që i kanë marrë rishfetin ta zgjidhin vet llogarinë me të. Kur policisi intereson, gjurmone zbulon edhe një hajdut pulash të fshehur në male e pyje, ndërsa kur urdhërohet të mos veproj, bën si kur nuk i gjen dot personazh të njohur me biznese të mëdha në qendër të zonave të zhvilluara. Kështu po ndodh prej 2 vitesh me kërkimin e biznesmenit Luftar Malia, ish ambasadori të Shqipërisë në Itali, akuzuar dhe hetuar nga drejtësia italiane, bashkë me vajzën e tij për pastrim parash me transaksione bankare e tjetërsime pasurore fiktive në Shqipëri. Sa për saktësim, Luftar Malia ka qenë ambasador në vitet 84-92, ndërsa pas shkarkimit ka qëndruar në Itali duke shfrytzuar njohjet private që kishte krijuar gjatë ushtrimit të detyrës. Një nga njohjet konfidenciale të tij ka qenë ajo me shtetasin Angelo Fracino nga Napoli, akuzuar si personi përfshirë në aktivitet pastrimi parash me burim evazionin fiskal. Rasti dyshues ishte ky në llogarinë e vajzës Alma Malia. Italiani kishte depozituar 420.000 euro, ku 315.000 euro ishin tërhequr cash, ndërsa pjesa tjetër u shpërnda nëpër llogari të ndryshme. Në kërkim të tyre janë vënë gjithë komisariatet e rrethëve madje edhe shish, por ata janë në mes të lushnjës së Tiranës. Konkretisht ish ambasadori Luftar Malia, përveç inspektori shish në Tiranë, është biznesmen i mirënjohur në lushnjë me fermën blektorale Bio Lushnja, ndërsa në rrjetet sociale ka të publikuar reklamën Shesin Viça, shoqëruar me vend ndodhje çmime e numër telefoni. Vajza e tij Alma Malia, përveç se është administratore e fermës, deri më 25 prill 2021 ka qenë në fushatë elektorale në Lushnjë si kandidate për deputete e LSI-s, ndërsa deri më 30 korrik 2019 ka qenë zëvendës kryetare e bashkisë Lushnjë. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi bën bilancin e kërkesave për zgjedhjet e 25 prillit. Celibashi thotë se janë depozituar në KQZ 10 kërkesa për informacion dhe 2 vendime për sekuestrime të materialeve zgjedhore nga SPAK dhe prokurorit Tiranë, Gjirokastër, Puk, Vlor dhe Elbasan. Sipas kreut të KQZ-s, për zgjedhjet e 25 prillit kanë nisur hetimet për falsifikim të materialit zgjedhor, rezultateve të zgjedhjeve, pengimi subjekteve zgjedhore, votim më shumë se një herë pa u identifikuar, shkeljen e fshehtësisë së votimit, korrupsionin aktiv në zgjedhje, kanosja e dhunim të pjesëmarrësve në zgjedhje, marrja ose përdorim të paligjshëm të dokumenteve të identifikimit. Pas mbylljes së procesit të shqyrtimit të ankimimeve administrative për zgjedhjet, thot Celibashi, KQZ do të referoj në prokurori të gjitha rastet e dyshimta të shkeljeve zgjedhore. 3 javë pasi u shpallur në kërkim pasi u publikua video që ishte duke bler vota, kandidati i LSI-s për 25 prillin nuk i shpëton dot drejtësisë. SPAK ka kërkuar arrestimin nga policia të kandidatit Etion Joka. Kërkesa e SPAK vjen 3 javë pasi Joka ndodhet në arrati, ndërkohë nga ana tjetër apeli i gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka rrëzuar kërkesën e Jokës për të ndryshuar masën e sigurisë arrest me burg. Mjeku Edvin Prifti ka fituar të drejtën të ushtroj profesionin si pedagog, por jo më si kardiokirurg. Pasi apeli vendosi ta lërë jashtë dyerve të spitalit, Prifti ka fituar të drejtën të paktën të punojë si pedagog në fakultetin e mjekësisë. Kujtojmë që SPAK ka bërë sekuestrimin preventiv të llogarive bankare të mjekut kardiokirurg Edvin Prifti, i cili është në hetim për korrupsion, por edhe për pastrim parash. Për lumin Vjosa ka reaguar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Sorega, ku i fundit shprehet në mbrojtje të parkut kombëtar të Vjosës. Përmes një reagimi në Twitter, Sorega ka shpërndarë qëndrimin e Bashkimit Evropian dhe bën thirrje që zëri i komuniteteve të ekspertëve të mjedisit dhe i qytetarëve të dëgjohet. Ne mbështesim iniciativën për krijimin e parkut kombëtar Vjosa. Bashkimi Evropian vazhdon ta ndjekë këtë çështje nga afër së bashku me ambasadat e BE-s në konsultim me autoritetet e Shqipërisë. Është thelbësore që zëri i komuniteteve lokale dhe ekspertëve të mjedisit të dëgjohet, thotë Sorega në reagimin e tij. Edhe pse komiteti i ekspertëve nuk ka folur ende zyrtarisht, antarët e tij po japin sinjale se masat kufizuese në fuqi do të hiqen shumë shpejt. Mjeku Tritan Kalo tha se vera do të jetë shumë e qetë dhe tashmë situata është e lehtësuar për shkak se dy teste u kaluan me sukses, zgjedhjet dhe festa e Bajramit, duke mos u reflektuar pas me bilancet të rënduara. Nga ana tjetër edhe antarja e komitetit të ekspertëve Silva Bino tha se nuk është më e nevojshme mbajtja e maskës në publik. Shefja e departamentit të epidemiologjisë pranë IPS Silva Bino shprehet edhe pro organizimit të dasmave në verë, por me një numër diku te 100 persona dhe jo aq të ftuar sa na karakterizon e shqiptarëve të organizojmë dasma. Sot nga sheshi Skënderbej ku ishte bashkë me shefin e saj për të parë nga afër procesin e vaksinimit pas ditëve të fundit problematike, ministri Amanastirliu paralajmëroi mbledhjen e komitetit teknik të ekspertëve ditën e nesërme për lehtësimin e masave kufizuese. Para pak ditësh studentët i nisën një kërkesë me shkrim Ministrisë së Arsimit, ku kërkonin uljen e tarifave më sakt për gjysmimin e tyre, dhe si argument kryesor jepnin faktin që pandemia ka lënë pa punë prindrit e tyre, dhe gjithashtu që gjithë këto kohë nuk kanë marrë mësim në pra auditore por online,
por me sa duket ministria Evis Kushi nuk ka dashur të duket vete keqe dhe ka futur rektorin e Tiranës Zori Kule të jap lajmin e keq. Kule tha sot se tarifat e studentëve nuk do të ulen, pasi janë të përballueshme. Tani që janë të përballueshme, e di Kule dhe ministria apo vetë studentët dhe familjet e tyre, shumë prej të cilave të varfra, se e përgjepin e këtyre të parve sigurisht janë të përballueshme. King Kalerina madje. Kule tha sot në daljen për mediat se studentët duhet ta shohin universitetin si një të mirë të përbashkët, jo si një institucion që duhet të ulë tarifat. Mediat greke ngren alarmin se Turqia po furnizon ushtrinë shqiptare me dron vdekjeprurës. Në konferencë për mediat me homologun e tij polak, presidenti Erdogan theksoi se Turqia dhe Polonia po ecin në mënyrë të vendosur drejt arritjes së synimit të tyre prej 10 miliard dollarësh në vëllimin e tregtisë dypalëshe. Mediat greke kanë bërë një analizë të vendeve që kanë bashkëpunim të ngushtë me Ankaran dhe presidentin Erdogan, që mund të çojnë në marrëveshje tregtare për shitjen e dronëve. Në listën e klientëve të mundshëm mediat greke fusin edhe Shqipërinë. Disa vende europiane përfshirë Shqipërinë, Bielorusinë, Mbretërinë e Bashkuar, Bullgarinë, Republikën Çeke, Hungarinë dhe Polonin, me të cilat Turqia ka marrëdhënie të mira. Thuhet se janë midis vendeve që mund të furnizohen me dron lufte nga Turqia, shkruan Shtypi Helen. Stërvitja ushtarake Defender Europe 21 po demonstron edhe anën humane në Shqipëri. Forcat ushtarake amerikane kanë bërë një gjest të veçantë, duke shpërndar dhurata për nxënësit me aftësi ndryshe në shkollën Halit Soka në Kamëz. Dhuratat i kanë vlerë me paratë e tyre, si pajisje e shkollore, topa futbolli, tablete e të tjerë. Ekipi i kryesuar nga koloneli i divizionit 53 të gardës kombëtare të Floridas, zoti Bled, si dhe përfaqësues të ambasadës amerikane në Tiranë, vizituan ambientet e shkollës ku ndër të tjera bën edhe gestin human për fëmijët. Prokurori i qarkut të Manhattanit në New York do të takohet me jurin që pritet të vendosë nëse do të padisish presidentin Donald Trump apo jo, si pas zërit e Amerikës që i referohet Washington Post. Fakti që ai është gati të takohet me antarët e juris, lët kuptohet se ai mendon se ka provat më mjaftueshme për një vepër penale nga Trump, dikush pranë tij ose nga kompania e tij. Juria u përzgjodh kohët e fundit dhe do të takohet 3 ditë në javë për 6 muaj. Ka mundësi të dëgjojmë disa çështje, jo vetëm çështjen Trump, tha gazeta. Prokurori Vance ka hetuar marrëdhëniet e biznesit të Trump, para se ai të ishte president për më shumë se 2 vjet. Zyra e tij ka thënë në depozita gjyqësore se po hetonte veprime të mundshme kriminale, të përmasave të mëdha dhe për një kohë të gjatë në organizatën Trump, përfshirë mashtrime me taksa dhe sigurimet, si edhe falsifikimin e regjistrave të biznesit. Një zëdhënës i Vance nuk pranoi të komentonte mbi raportimin e gazetës Washington Post. Sipas kësaj të fundit, kjo lëvizje tregon se hetimi i prokurorit Vance është në një fazë të përparuar dhe ai beson se ka gjetur prova krimi, që edhe nëse nuk janë kryer nga Trump, janë kryer nga dikush i afërt me to ose nga kompania e tij.